Ora shqiptare. Dhe elemente që na ka shtyr neve punëtorëve shkencorë t'i afrohemi Demaçit, konkretisht unë, ishte se ai vazhdimisht thoshte ne kem dy nona. Nonën që na ka lind edhe nonën Shqipëri. Kur jeni ofruar juve tek zotë Demaç? Unë për herë të parë kur ka dalë prej burgut të dytë, kom shkuar atje në shosin në Glamnik atje, dhe kom dërzuve si qytetar një dy lule. Edhe ajm kish pasmojt men, por i ka lezuar edhe libra të tëna. Tash më se bëjnë me full për veti. Po, e kuptaj. E, kur ka dalë për i burgu, unë me njëherë kom shkuar aty dhe nuk kom nda më kur. Kom qenë këshiltari ti edhe në partinë politike parlamentare, por edhe në shtrinjë qirimtarët Kosovës, kur pa unda. Dhe si ka qenë Demaçi, si njeri, si veprimtar të bashkëpunosh me të, sa i ka ndëgju mendimet e të tjerve, unë për vete, unë këm kalu mirë, për arsye se jom pregadit, e këm dit me kanë kam punë. Ai e thoshte, mund kanë marë në pytje në Tiranë, për programin e ti. E thoshte këte, se nuk është me rëndësia në animon lindja apo përëndimi. Me rëndësia është lufta ju në të jetë drejtë. Shqoni thash, Shqipëria, nona Shqipëri, ishte politikisht gati-gati e izoluar dhe në vitin kur doli Demaçi prej burgut. Dhe nuk e donin as përëndimin, as lindjen. Ne duhet mbështeteshim dikun. Ne e kam thonë këtu edhe në këtë studio, po e përsëris, nuk është të tepërt, që ka pas mendime intelektualet në Kosovë të kërkojnë ndihmë nga Vatikani edhe Gjermania. Ska pe asaj kur gja. U të reguhe. Por, prej Anglo-Amerikanve, politika e Kosovës, Republikës Kosovës, sot është politika ma pro-anglo-amerikane, ma pro-NATO-s. Prandaj, këto fjallë që flitën në popull, jo, na kanë dhvu sankcione, diçka. Jo, jo, ata mund të ndrojnë, po na nuk e ndrojnë mendimin tonë, mendimi jonë, orientimi jonë, rështimi jonë, është i Adem Demaçit, pro-anglo-amerikan. Nuk ja jep i da Adem Demaçit Evropa shmimin Saharov rastësisht. Rëndaj këtu,